Shikues nderuar, mirëseerdhet në këtë edicion qendror të lajmeve në Radio Televizionin 21. Bashkimi Evropian u ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë që urgjentisht të fillojnë së zbatuari marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve, në të kundërtën këto dy vende do të dëmtojnë rrugën për antarësim në Union. Përfaqësuesit e partisë në pushtet, vetëvendosje, përsëri akuzojnë Serbinë për mosbatim të marrëveshjes, duke kërkuar nga Brukseli zyrtar të marrë masa ndaj saj për shkeljet kësaj marrëveshje. Bashkimi Evropian ka vazhduar përpjekjet që t'i detyrojë Kosovën dhe Serbinë për zbatimin e marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve, duke ndërlidhur me rrugën integruese për të dyja palët. Zëdhënësi BE-s Peter Stano tha se qëndrimi i Bashkimit Evropian është i palëkundur, se rruga e vetme për antarësimin e Kosovës dhe Serbisë në Bashkimin Evropian është përmes zbatimit të marrëveshjes. Duhet urgjentisht të fillohet me zbatimin e kësaj marrëveshje dhe aneksit të saj. Progresi në këtë drejtim është i lidhur ngushtë me progresin në rrugën e antarësimit në BE të Kosovës dhe Serbisë. Por kryeministri i Serbisë Miloš Vučević ka thënë se Serbia nuk e ka pranuar planin franko-gjerman në bazë të cilit Kosova dhe Serbia arritën marrëveshjen e ohër. Bashkimi Evropian u ka kërkuar zyrtarëve të Serbisë që të përmbahen nga këto deklarata që vënë në dyshim marrëveshjen. Ndërkohë, qeveria e Kosovës ka kërkuar nga Bashkimi Evropian që ta sanksionojë Serbinë për shkak të shkeljes së marrëveshjes bazë. Deputeti i partisë në pushtet vetëvendosje Driton Hyseni tha se është e vështirë të ketë normalizim me Serbinë, kur kjo e fundit nuk e njeh marrëveshjen e arritur në Bruksel dhe aneksin e saj në ohër. Serbia, unë nuk mendoj që në këtë fazë as pak që është interesuar për të normalizuar situatën, më shumë është interesuar që të influencojë sa më shumë në pjesën veriore të vendit dhe të ketë mundësi që të ketë ndikim në atë pjesë, në të cilën qeveria aktuale, qeveria kryeministrit Kurti është duke bërë maksimumin që aty me kujdesin më të madh, por duke përfillur edhe këshillat e aleatëve të shtrirë rendin dhe sundimin e ligjit. Politologu Fidan Ukaj i tha Radio Televizionit 21 se Bashkimi Evropian vazhdimisht po bën thirrje në drejtim të Kosovës dhe Serbisë që të zbatojnë marrëveshjet, por sipas tij BE-ja duhet të ketë një strategji që marrëveshjet të zbatohen paralelisht nga palët. Megjithatë, mendoj se thirrjet e vazhdueshme të Bashkimit Evropian me zbatu akordimet mes Kosovës dhe Serbisë të arritura në Bruxelles, mendoj se janë thirrje të drejta e që deri më tani nuk kanë gjetë të zbatim, sigurisht me bojkotimin e Serbisë, po ashtu ato letrat na kujtuan në drejtë Bashkimit Evropian se janë selektiv në implementimin e akordimeve të Bruxellesit e Torit. Domethënë gjasat janë minimale që të ketë një përpjekje në këtë kohë për zbatimin e këtyre marrëveshjeve. Mos zbatimi i marrëveshjes bazë ka bërë që Kosova dhe Serbia të kenë akuza të ndërsjella. Ndërkohë, politologu Ukaj vlerëson se vizita e shefit e CIA-s në tri vendet e Ballkanit do të ketë ndikim për ruajtjen e stabilitetit rajonal. Mendoj se zoti Burns qëllim kryesor primar ka pas mesazhet e qarta në adresë Serbisë me ruajt stabilitetin rajonal, po ashtu me u largu nga ndikimet e shërbimeve sekrete ruse dhe kineze. Dhe vizita në Kosovë sigurisht se ka përcjellë mesazhe, dhe takimi drejt për drejt me kryeministin sigurisht se ka përcjellë mesazhe të drejt për drejta nga i pari i shërbimit sekret amerikan, që mendoj se ka qenë se koordinimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i veprimeve duhet të jetë tani e tutje, dhe këto veprimet të pa koordinuar sigurisht se i dëmtojnë edhe interesat amerikane. Kosova dhe Serbia, që nga arritja e marrëveshjes në orë, kanë pasur akuzat të ndërsjella për shkeljet e saj. Serbia akuzohet për shkeljet e nenit 4, në të cilin thuhet se Serbia nuk duhet ta kundërshtojë antarësimin e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare, ndërsa Kosova për mos zbatim të nenit 7 për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Partitë politike tani për tani refuzojnë të hezitojnë, fakt të flasin për koalicion eventual për zgjedhjet e 9 shkurtit. QCZ ndërkaq thotë se afati i fundit për paraqitje të koalicioneve është 30 gushti, në të kundërtën në këto zgjedhje obligohen të garojnë vetëm. Në KDI ndërkaq nuk presin koalicione, veç ati AK Nisma.
Kanë mbetur vetëm edhe 3 ditë që kur partitë politike kanë të drejtë ligjore për të paraqitur koalicionet me të cilën do të garojnë në zgjedhje. Megjithatë zyrtarisht ende nuk u bëhet ditur për asnjë koalicion të mundshëm. Zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi tha se të gjitha subjektet politike që nuk do të deklarojnë koalicionin deri më 30 gusht, në zgjedhjet e nënshkurtit obligohen të garojnë vetëm. Nuk kemi pranuar ndonjë njoftim nga ana e partive politike të regjistruara në Kosovë se duan të marrin pjesë në zgjedhjet e nënshkurtit 2025 përmes koalicionit. Data e fundit se kur mund ta bëjnë një njoftim të tillë është 30 gushti. Pra, do të presim deri në këtë ditë dhe në mbarim të saj sigurisht se do të kemi të dhënat e fundit të përditësuara nga ky proces, pra nga kjo periudhë e procesit zgjedhor. Më 16 gusht, presidenti Avjosa Osmani dekretoi vendimin që zgjedhjet të mbahen më nënshkurt të vitit 2025, që nga ajo ditë partitë politike bazuar në afatet ligjore kanë mundësinë që brenda 15 ditëve të njoftojnë KQZ-n për koalicionet me të cilën do të garojnë në zgjedhje. Por sipas monitoruesve të punës së Kuvendit, koalicioni parazgjedhor i AK-s me Nismën Socialdemokrate do të mbetet koalicioni i vetëm parazgjedhor. Në raport me koalicionet, përveç tek partit e vogla të komuniteteve ku janë më të shprehur si forma të bashkëpunimit, me përjashtim të koalicionit tashmë të njoftuar dhe të bërë publik nga ana e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nismës Socialdemokrate, nuk pres që do të ketë koalicionet të tjera të partive të mëdha të paktën, derisa koalicionet e tjera që e arrin me parti më të vogla, mund të bëjnë edhe pasafatit ligjor, me kushtin pra që të njëtat parti, pra të vogla nënkuptojnë shkrirjen brenda listave zgjedhore të partive më të mëdha, dhe një rast të tillë kemi pasur kujtojon jo vetëm në zgjedhjet e vitit 2021, por pothuajse në secilin proces zgjedhor ku partitë mëdha kanë marrë në letemi xhirin e tyre edhe parti më të vogla, por që të njëtat nuk kanë arritur koalicione formale, por këtë kanë pasur të rregulluar vetëm me marrëveshje të brendshme që ka përfshirë detaje mbi mënyrën e garimit, numrin e deputetëve, kandidatëve për deputet në lista zgjedhore apo edhe ndarjes eventuale të pushtetit në rast të fitores. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur që një subjekt politik në zgjedhje të mund të shpenzojë 2.047.000 euro, ndërsa zyrtarisht fushata zgjedhore nis më 11 janar. Instituti GAP ka analizuar si që tha 51 thirrje të hapura nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit gjatë periudhës 2021-2023, duke identifikuar sfida në procesin e dhënjes së granteve dhe subvencioneve. Në prezentimin e këtij raporti janë përmendur edhe shkeljet ligjore ku përcaktohet afati për vlerësimin dhe nxjerrjen e rezultateve. Në bazë të raportit sfidat në dhënjën e subvencioneve, digitalizimi i gjithë procesit të ndarjes së granteve dhe subvencioneve është i domosdoshëm. Rona Zhuri, koordinatore e hulumtimeve në GAP, tha se Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit është ndër ministrit me bugjetin më të madh të ndarë për grante dhe subvencione. Disa nga sfidat që janë evidentuar për gjatë viteve janë mos funksionimi i sistemit online të ministrisë si dhe platformës e Kosova, humbja e dosjeve ose dokumenteve të aplikuesve nga ministria, mungesa e transparencës gjatë proceseve të vlerësimit, neglizhenca nga ministria në mbylljen e avanseve nga përfituesit dhe kapacitetet e ulta të ministrisë në monitorimin e zbatimit të projekteve. Sipas saj, aplikimet në thirrjet e hapura bëhen përmes dorëzimit fizik të dokumenteve ose përmes emailit. Si zgjidhje e duhur në këtë situatë është digitalizimi i këtyre proceseve, pra përdorimi i një platforme digjitale. Në këtë raport, Instituti GAP ofron një analizë të gjendjes së ndarjes së fundeve në këtë ministri, si dhe diskuton sfidat më të shfaqura përgjatë viteve dhe përfitimet që do të sillte digitalizimi në këto procese. Në këtë raport janë analizuar 51 thirrje të hapura nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit gjatë periudhës 3 vjeçare 2021-2023. Edhe hulumtuesi Besart Zhuja theksoi domosdoshmërinë për digitalizimin e procesit të granteve dhe subvencioneve. Pas Ministrisë së Bujqësisë është Ministria dytë e cila ka një fond të madh për ndamje të fondeve publike. Në aspektin e fondeve, pra periudhën 2021-2023,
Ministria ka ndarë 17 milion euro për 2.399 projekte për individ dhe organizatat shoqëri civile. Telashet me sistemin aktual, thirrjeve janë të shumta. Ne po listojmë disa kryesore, cilat mund t'i gjeni edhe në raport. Tek aspekti hapjes së thirrjeve, pra nga fillimi, ka disa thirrje të cilat nuk specifikohen, objektivat cilit nuk specifikohen qartë. Në raportin e Institutit GAP përmendet edhe çështja e aspektit të mbylljes së projektit, për çka Zhuja theksoi se ka pasur raste ku dokumentacioni origjinal ka humbur ose është ngatruar. Zafir në emisionin e sotën 21 drejt për drejt, ishte ish ministri i punëve të brendshme i Kosovës, Bejtush Gashi, i cili nxori në pah nevojën e domosdoshme për koordinim me faktorin ndërkombëtar në rast të hapjes së urës në Lumin Ibër. Ai një herë është analizoi edhe situatën e sigurisë në vend në bashkëbisedim me kolegen Sofie Rushiti. Zotri Gashi, kove të fundit në fokus të politikës vendore dhe asaj ndërkombëtar është hapja urës së Ibrit. Cili është vlerësimi juaj për zgjidhjen e këtij problemi? Realisht çështja e hapjes së urës është bërë temë këtë vit që lidhet edhe si vit parazgjedhor me objektiv që zhvendosen tensionet dhe mos përmbushja obligimeve që qeveria ka marrë ndaj qytetarve dhe të orientohet në ngërçin përkatësis zgjidhjen e çështjes së urës. Nëse i referohemi ngritjes së kësaj çështje, ajo është një ngritje e një çështje legjitime dhe legale, mirë po jo të gjitha vendimet të cilat janë legale për të ushtruar suverenitetin mund të gjenë zbatueshmëri në teren për faktin se reagimi për një vendim tillë ka qenë jo vetëm i minoritetit sërb në ato komuna, por edhe bashkësisë ndërkombëtare. Ky reagim vjen si rezultat i shqetësimeve që bashkësia ndërkombëtare ka në këto momente aktuale, për faktin se jo vetëm në rajonin e Ballkanit, por situata e sigurisë edhe në Evropën lindore përkatësisht lufta Rusi-Ukrainë, edhe në lindjen e mesme, është shkallë lartë tensionimi, dhe disa reagime që ka ndodhë në Bosni, pastaj ndryshimi i rrethonave politike në Malnezi, përkatësisht ardhja e partive pro-serbe në pushtet në Malzi, si dhe qëndrimet e presidentes Macedonisë rreth marrëdhënieve me Greqinë, kanë shtu dhe kanë ngritë shqetësimin ndërkombëtar se mund të ketë tensionet të cilat tensionet mund të shkaktojnë për shkallëzimin e situatës e cila mund del janë kontroli. Duhet ta sqarojmë se vendosja e trupave të misionet ndërkombëtar në Kosovë, pa përjashtim, por edhe në urën e Ibrit, është si rezultat i vlerësimeve që misioni NATO-s në Kosovë ka për të kontrolu dhe për të përmbush mandatin që ajo ka me rezolutën 2-4-4. Andaj, kjo iniciative qeverisë, realisht në kohën kur është ndërmarë, është e pamundur në zbatimin e saj për faktin se për fatkesisht si iniciative tjilë u politizu, që është qështje krejt e karakterit teknik dhe hapja urës vjen si rezultat i marveshës drejt për drejt misionit NATO-s në Kosovë, që ka përgjësin aktuale për rujtjen e integritetit dhe tërësis teritorial në Republikën Kosovës, por edhe mandat për të reagu kur ka edhe tensionet mbranshme mbrana teritorit Republikës Kosovës. I përmendët tensionet, Zotri Gashi, në qofë se autoritetet në Kosovë vendosin të mos i dëgjojnë kërkesat e aleatëve dhe të hapin urën e Ibrit. Si pas jush, çfarë do të ndodhë me sigurinë në veri të vendit? Tani, kjo pyetje duhet lexohet ndryshe. Edhe nëse referohemi kushtetutës, 1953, një vendim i tillë nuk mund të ekzekutohet pa bashkëpunim me misionin e NATO-s në Kosovë. Kështu që realisht, jem shumë i sigur se nuk do të ndodhë, por hipotetikisht, një përpjekje tillë nuk mund të zbatohet për faktin se krijon tensione dhe me automatizëm mobilizohet misionin e NATO-s në Kosovë për mos leju që ekzekutivi, përkatësisht policia e Kosovës, të realizon një objektiv tillë.
Shoqatat Organizata Shqiptaria dhe Artistët për Artistë, si dhe Instituti Trashëgimisë Shpirtërore e Kulturore të Shqiptarëve të Shkupit, kanë hapur një ekspozitë veçantë në Prishtinë dhe kanë organizuar manifestim tradicional në nder të ditëlindjes së shenjtores Nën Tereza. Një 114 vjet më parë lindi një grua e fortë për të shkruar historia e për të dëgjuar e gjithë bota për të. Nën Tereza lindi më 26 gusht të vitit 1910, e pikërisht për datëlindjen e saj njerëz nga vende të ndryshme u bashkuan në Prishtinë. Duhet me qenë vetëdijshëm që kjo figurë, cila ka qenë shumë rëndësisht madhe e gjatë të okupimit, është e rëndësishme edhe sot edhe për humanizmin që na duhet me shprehë, ajo që ka shprehë dhe na që duhet me shprehë si popull ndaj njëri tjetrit më së pari, me dashni ndaj familjes, dashni ndaj njëri tjetrit, ndaj kombit të shtetit. Edhe përfaqësues organizatës Shqiptaria e vlerësuan lart kontributin e Nën Terezës ndër vite. Kryetari i kësaj shoqate Bastri Beka theksoi se trashëgimia e figurave të rëndësishme siç është Nën Tereza duhet të ruhem për brezat e rinj. Të ruajmë trashëgiminë e shenjtores ton Nën Tereza. Kjo ka rëndësi për brezat e ardhshme që figurat e rëndësishme me dimension ndërkombëtar, çfarë kemë Nën Terezën, të përjetohen në vepra arti dhe të ruhet trashëgimi i atyne për brezat e ardhshme. Kurse Don Lush Gjergji nga IPSHGV-a e Kosovës ka thënë se përmes kontributit të Nën Terezës, bota po e sheh ndryshe popullin shqiptar. Nëna Tereza është përfaqësuesja më e mirë, më e denjë, më e madhe në cilën Zoti shkriu gjitha të mirat e asaj çka është tradita, kultura dhe qytetërimi ynë ilir, arbër dhe shqiptar. Buk, kryp dhe zemër. Gongjia ishte bi, motër dhe nane jona. Në përmes nanës Tereze, bota po e sheh popullin ton ndryshe. IPSHGV-a Prizren Prishtinë në bashkëpunim me Institutin e Trashëgimisë Shpirtërore e Kulturore të Shqiptarëve Shkup organizon Akademi Solemne me rastin e datëlindjes së shën Nën Terezës, me të cilën hap ditët e Nën Terezës, që zgjasin deri më 5 shtator. Me informacione kalojmë për pakçaste në Maqedoninë Veriore, mbetet e paqartë dhe tutje se kur mund të prurohet autostrada Shkup-Blac. Për punimet e zhvilluara deri tani, kolegu nga televizioni ynë në Shkup, Zekaria Haxhiu, ka realizuar një kronik. Në tregim pa mbarim po shndërohet autostrada Shkup-Blac, ndërtimi së cilës ka filluar në vitin 2020, por përfundimi i saj ende nuk shihet askund. Për momentin janë ndërtuar vetëm 2 kilometra të para, duke nisur nga kufiri Blacas në drejtim të Shkupit. Megjithatë, të njëjtat edhe mëtej nuk mund të shfrytëzohen, sepse fundi i 2 kilometrave duket kështu. Ky është 2 km shi i parë i autostradës Shkup-Blac, autostradë e cila ka filluar të ndërtohet që nga viti 2020, por kur do të përfundojë nuk e di askush. Por edhe për të lëshuar në përdorim nuk mundet, sepse këtu përfundon, pas 2 km përfundon edhe autostrada e ndërtuar dhe veturat duhet të kthehen prapa. Kjo autostradë kujtojmë se ishte prioritet edhe i qeverisë së kaluar, por është prioritet edhe i kësaj qeverie. Mirë po, kur do të përfundojë, mbetet të shohim. Se cilat janë afatet për lëshimin në përdorim, dërguan pyetje deri te kabineti i zëvendës ministres së transportit Kaltrina Zekolli Shaqiri. Në lidhje me 2 kilometrat e para të autostradës Shkup-Blac, po punohet në vendosjen e gardit mbrojtës dhe presim që me përfundimin e tyre të vihet në përdorim ky segment i autostradës. Në lidhje me 10 kilometrat e ardhshme, projekti është në fazën e procedurës për tender për ndërtim dhe mbikëqyrje. Për 10 km-shin tjetër, tenderimi pritet të zhvillohet në dy faza, kualifikimi teknik i ofertuesve dhe e dyta kompani të dorëzojnë ofertat e tyre, njoftojnë nga Ministria e Transportit. 2 km duhet të lëshojnë në përdorim qysh në fund të vitit të kaluar, kështu pati paralajmëruar ish drejtori ndërmarrjes publike rrugës shtetërore Ejup Rustemi. Këto 2 kilometra do të lëshohen, njëra pjesë do të lëshohet, do të jetë në shfrytëzim më sipër, pastaj njëra pjesë duhet të lidhet komplet me 10 km-shin tjetër. Kështu që në fund të vitit komplet edhe rruga magjistrale edhe 2 kilometra që do të jenë në funksion që do të lidhemi deri në Kufi.
Në realitet, në shfrytëzim u lëshua vetëm rruga magjistrale, për urimi së cilës u bë në janar të këtij viti. Në zonën pak para kufirit është hapur edhe një rrugë tjetër për kamion, por shpesh ndodh të ketë radhë të gjata deri te rreth rrotullimi dhe të pengojnë në lëvizjen e lirë të veturave. Kjo autostradë ishte premtim dhe mbetet projekt kyç për koalicionin Vlen, pjesë përbërëse e kësaj qeverie. Kryetari Alternativës Zeqira Ibrahimi, madje në Daily Click, tha se nuk do të dalin as në zgjedhje nëse e njëjta nuk realizohet. Ne e kemi thënë që nuk dalim në zgjedhjet e ardhshme në qoftë se nuk është i përfunduar segmenti Shkup-Llac. Synimi ynë që këtë bëhet shumë më shpejt, por ja po e them publikisht që nuk do të shkojmë në zgjedhjet e ardhshme, po që se nuk është e përfunduar ajo rrugë. Ndërtimi i autostradës Shkup-Llac hasi në vështirësi pasi tokat ku duhet të kalojë autostrada ishin në prona private, ndërsa pronarët e tyre nuk gjenin akord me qeverinë për çmimin e shitblerjes. Kjo autostradë pritet të ketë 11 tunele, të cilat do të shtrihen në 10 kilometrëshin, ndërtimi të cilit ende nuk ka filluar. Juve që në ndoqët ju falem derit për vëmendje, në vazhdonit të ndishtë një programet tona.